Me afrimin e sti në sënkrot, qelet dhe sezoni i kroqereve në portin e Durrësit. La Belle delle Adriatiche është kroqera e parë që kam pritur në këtë port, këtë të shtunë, duke nisur kështu sezonin e kroqerave për këtë vit turistik. Ania turistike e quajtur e bukura e Adriatikut, preku mes ditën e sotme portin më të madh të vendit tonë, ku dhe është ankoruar. Vetë autoriteti portuali Durrësit bëri me dije një ditë më parë se mirëpriste të parën anije turistike për këtë vit. E bukura e Adriatikut i ka qëndruar besnike portit tonë, duke u ndalur në ujrat shqiptare në çdo sezon turistik, dhe duket se ky është një augur i mirë që sezoni i kroqerave të nis pikërisht me ta. Ania turistike pas ankorimit në portin e Durrësit, ku ende nuk dihet se sa do të qëndrojë, do të vazhdojë lundrimin e saj në të tjera porte turistike. Sezoni i këtij viti turistik në Durrës parashikon të ketë një sezon të mbarë për sa i përket anijeve turistike, ndërkohë që në tërësi turizmit etar pritet që të ketë impakt nga lufta në Ukrainë.